Në rritin e përmetit e shtjava e tretë që shkollat vazhdojnë të mbyllura. Mjedisët e tyre janë nështruar dezinfektimit për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Gjithçka është në pritje për rifillimin e procesit mësimor. Megjithatë, kjo periudhë ka qenë një përpjekje vazhdueshme e stafeve pedagogjike të shkollave për të gjetur mundësi komunikimi me nxënësit në transmetimin e njohurive për secilën lëndë. Hapësirat e krijuara nga Ministria e Arsimit për zhvillimin e mësimit në distancë nëpërmjet RTS-s janë shfrytzuar maksimalisht dhe në përshtatshmëri me kushtet konkrete të rrethit janë gjetur edhe forma të reja duke vënë në funksionim të plot shfrytëzimin e internetit nga secili mësues për lëndën që jep, duke krijuar dhe klasa virtuale. Ky përkushtim po ndiqet me përparësitë nga zyra vendore arsimore përmet kërcyr, e cila ka një përditësim të veprimeve dhe koordinimit me secilën nga shkollat. Drejtori i kësaj zyre vendore, zoti Ferit Jashari, foli për punën konkrete që bëhet në këtë rreth. Atëherë zyra vendore arsimore përmet ka hyrë tani në javën e tretë të mësimit në distancë. Në mësimin në distancë janë përfshirë të gjitha klasat, ciklet, të arsimit të mesëm të ulët dhe të arsimit të mesëm të lartë, dhe theksi është vendosur sidomos në klasat ku do zhvillohet në provimi kombëtar, si në klasën e 5, në klasën e 9 dhe në maturën shtetërore. Dhënia e njohurive të reja nëpërmjet këtyre formave kanë qenë produktive, por dhe janë ndjekur nga drejtuesit e shkollave dhe mësuesit me përgjegjshmëri maksimale. Tani pas këtyre javëve që është dhënë mësim në distancë, do të organizohet dhe matja e njohurive të fituara duke aplikuar testimet, që do të realizohen nëpërmjet të rrugës elektronike. Këtë javë, vëmendja e jon, e stafit të zyrës vendore arsimore përmet, e drejtorëve të institucioneve arsimore, është përqendruar në vlerësimin e distancës të periudhës së dytë. Do të thotë që fëmijët përfundojnë tani 3 muajt e përgatitjes dhe kanë vlerësimin e vazhduar, vlerësimin me teste dhe vlerësimin me protokoll. Për momentet e tanishme, jemi përqendruar në vlerësimin nëpërmjet testave dhe vlerësimin me anë të komunikimit, dërgimit të testeve dhe marrjes së përgjigjeve ose testeve të vegjël duke komunikuar me telefon mësues nxënës.